Mirëmëngjes! Sot, për mëngjesin tim, do të përgatis tërshërë edhe qumësht, duke I shtuar banane dhe pak çokollatë. Kemi shtuar 4 lugë gjelle me tërshërë, kemi shtuar rreth 1 filxhan me qumësht dhe do I trazojmë derisa qumshi të ngrohet dhe tërshëra të arrijë zgjerrjen për disa minuta. Ndërkohë marrim gjysmë banane, dhe një copë mesatare çokollatë. E thërmojmë. Kemi shtuar tërshërën me qumshin, pasi e kemi zjerë, shtojmë gjysmën e bananes. Dhe çokollatën e thërmuar. Dhe mëngjesi është gati. Ju bëftë mirë në më pak se 3 minuta.